Tash, mos pe kryni, se këta në Shqipni thojnë me kry, normal, me kry. Me mbaru, takoj me mbaru, po. Ana me kry e përdoni me përshumë sene tjera, që ju në Shqipni e përdoni mu prish. Ana kur prishëm, prishëm me shok, me të familjes. Po, dhe të falë pas duhet i pak se më kanon shtë të dishoqe, që që më thamë? E, më pas ka dojnë. Do fëtë, ka shpi, do prishëm. Me në ua që më ka dojnë. Letë një zinë. Që ka varë zora dyrë të gjurë. Zora, bravo, zora qore. Para më dojnë pas që ka të zore në holë. Ej, që ka ndonë me ty në kujti re, kujti shove? Por, zote. Jo. Ta them arsye në vërtet, pëse? Po, tash kemë ma të regu, po se kure prita Danielen, ja putha dorën e djathë, edhe kur dur kjo doshtë të mjakop djathën, kure aposh me, na i thojmë gips. Altri.